Sprova e fundit është nata e varrit, është llogaria në varr, e lëmja i cili ka dertin e natës të varrit, e lëmja i cili ka dertin e ditës të kiametit, kur do dalim para të madhit Allah, sepse pasha Allahun krejt sprovat e dynjas me i pasen shpin një njeri, me momentin që i jap shpirtin, i te i kalon dhe i haron, që shka thonë për i gëmberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ditën e kiametit sillet një rab i cili ka qenë me i përvuajtori, me i sprëvuari, dhe vetëm një herë futet në gjennet dhe nëzirët dhe pytit, atë kujtohet ndo një vujtje, dhe tjo e zatë, la ilaha illallah, i ka harru të gjitha, ka lën jetë, të punojmë për varë vlezër musliman, të punojmë për ditë në kiametit, të kthehemi të Allahu, e ajna mjaftan, gjdo shërë, gjdo fitne, gjdo sprovë, gjdo intrigë, të gjitha tyre të cilët të adojnë të keqen muslimat. Allahu jon është Allahu Muhammed Mustafas, është Zoti i banorve të shpellës, është Zoti Jusufit e Ejubit, është Zoti Ibrahimit alayhi salam e Nuhit, është Zoti qijve dhe i tokës. Allahu është i gjall, Allahu është veliu ledhine amenu, është mbrejt dhe kudestar e atyre të cilët kanë besuar Allahun. Allahu azza wa jall nuk i lën rëbët e ti, nuk a këthën shpinën atyre, por ne sa jemi të mirë me Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala. Andaj bini istikfar lëzër muslimon dhe përcen një lidhje të juve me Allahun, shtë në dhikrin dhe namazin e duan. Logarit në vetë vetën këtë dynja, para se më logaritur ga i madhi Allah ditën e kiametit, Allah në ruajt nga gjithë sprov të cilën nuk mund të përbalojmë, ja Rabbel Alemin, Allahu am poshtë intrigat e kurthat, të gjitha tyre të cilët dojnë të liftojnë dhe të kundërshtojnë e vlijata Allahot, Allahu në mjaftoft ata apo atë, të cilët mundohen të ndalin dinin e të madhit Allah, hasbun Allahu ni'mal wakil, hasbun Allahu ni'mal wakil, hasbun Allahu ni'mal wakil, na mjaftan neve Allahu dhe sa kujdestari mirë, e garantu si mirë është i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Estagfirullah e li wa lekum, bi istikfar për vetën time dhe për ju dhe për krejt muslimën, bin istikfar edhe ju për vetën tuaj, familjet e ju dhe për krejt muslimën. Allah është falës dhe i mëshirshëm. Estagfirullah e li wa lekum wa lisairim.